Tega e detaris është hapur nga është viti i tretë që është hapur në shkollën tonë. Interesi për këtë degë ka ardhur gjithmonë në rritje. Kjo fal punës që është bërë dhe mbështetjes na është dhënë nga Ministria e Mirëqenies Sociale. Shkolla është bërë dhe një binjakzim me shkollën italiane Remo Brindisi. Gjithashtu mund të themi që interesi i nxënësve është shumë i mirë në lidhje me këtë degë. Nxënësi përfiton certifikatën marinari kualifikuar edhe përgatiten për shkollët lartë, për inxhinier naval edhe kapitenani. Transformimi i shkollës nga një shkollë hotelieri turizmi në një shkollë e orientuar drejt ekonomisë detit ka bërë të mundur që shumë më tepër nxënës të zgjedhin këtë shkollë. Në vitin akademik në cilin filloi në 1 shtator të vitit 2016, u regjistruan plot 450 nxënës, duke dyfishuar kapacitetin e shkollës dhe duke na shprehur qartazi nevojën që kjo shkollë ka për më shumë hapësira për dhënien e mësimit. Po ashtu në këtë shkollë ne sot po inaugurojmë 5 laboratorë, të cilat e shikojnë ekonominë e detit nga shumë këndvështrime. Siç është ky laborator për marinarët e rinj, natyrisht një laborator i ri për ata cilët do shërbejnë në hotelieri turizmin e detit, por dhe të tokës, dhe pashu kemi shumë nevoja për laboratore cilat shkojnë në degët specifike. Ajo që ne do të kërkojmë gjatë vitit 2017 dhe në vazhdim edhe mbas miratimit ligjit për arsimin dhe formimin personal, është që qëndra të tila, si shkolla Hysen Çela, të jenë qëndra trajnimi, jo vetëm për nxënësit, por edhe për atë gjitha ta që duan që profesionin e marinarit dhe të gjithë zanatet që kanë lidhe me detin, të jenë të kualifikuar, të profesionalizuar dhe natyrisht të mirë paguar. Pra, kjo shkollë është simboli se si duke transformuar kurikulat dhe duke shtuar laboratorët, ne mund kemi punojës më të kualifikuar në industrinë e detit. Jemi shumë kënaqur për profesionin që kemi, tu të krijoj diçka time në këtë degë që kam. Sigurisht, sepse t'jep një arsim para universitar. Do me thënë, lëndë në të që mund bësh atje, i bën këtu dhe je me një plus më tepër atje. Po, unë jam shumë mirë që ky laborator është realisht moderne dhe tregu i Durrësit edhe më gjerë se kaq, ka kuptuar vlerën e këtyre nxënësve, djemve dhe vajzave. Që punësimi i tyre është në fund fundit edhe gjithë të elbi reformës sonë. Ti laborator me që punë, me që laborator është punë? Më shumë kemi punuar nga ana teorike, se sa nga ana praktike, dhe ndivon shumë në prakticitetin e nxënësve. Do më thënë, tashi teoria bashkë punon, bashkë me praktikon. Do më thënë, nxënës i dalin në fund të vitit 4, menager, laborant, në degën teknologi ushqimore, që për momentin është një degë shumë e kërkuar.
Pak më parë se është menduar si laboratori i dytë, qoftë është laboratori fillestar i kimisë. Gracias.